Në emisionin këndvështrim, mbrëmjen e së mërkurës, ishte i ftuar kandidati për deputet i qarku Durrës për Partinë Demokratike për zgjedhjet e 25 prillit, njerëz drejtuesi i selizë blu të qytetit bregdetar Ferdinand Xhaferaj. Ai u përgjigj rreth menaxhimit të pasojave të tërmetit të fundit të orit 2019, duke cilësuar si një proces të dështuar. Kandidati opozitar ka komentuar edhe listën e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste për qarkun e Durrësit. Edi Rama është të kthyer në mangësin e çdo familje dursake e shqiptare. Me ato që ka prodhuar këto 8 vite. Kudo, pra, unë e them sinqerisht, asnjëherë nuk e kam parë këtë qytet më keq. Sikur se jam plotësisht optimist që gjithçka do kthehet përmbar pas 25 prillit. E them kudo ku shkoj e ku dal, nuk ka rëndësi në këtë qytet. Je socialist apo je demokrat? Je biznesmen apo je infermier? Këtu, po nuk pate një lidhje të drejtë për drejtë me Lefter Kokën dhe Mardian Çelën, nuk ka rëndësi apo si je socialist, je më keq. Dhe të gjithë qytetarët, kur kthejnë kokën mbrapa dhe bëjnë krahasim me ditën e sotme, 90% e qytetit është më keq. Pse? Sepse qyteti është të drejtuar nga dosja 339. Një grup njerëzish, të lidhur me krimin organizuar, i zonë frymën biznesit dhe çdo artere tjetër qytetit. Po kështu, kryet demokrati Dursak Xhaferaj ka folur edhe rreth cilësisë së listave të kandidatëve për deputet të opozitës, duke përcaktuar edhe pritshmëritë e saj në zgjedhjet e 25 prillit.